Ai prune, se prune më në kashies më zotit brat, ku ti si lave pak më këllon. Alo, e jatë që këpër e, se që këpër e ka orë dytë këllon e anishtë këllon. E këllon një këllon. Edhe një mërë. Primës cufa si këmë dhënë ljesë, dëmëdhët i paske pru helikopë. Që më anë gozë dhe tërëmëdhët, a qërë kjo? E që kja sa që kjo? Ku për një unë e jemi që më... Këra të rëmë dhe pa ku? Po ato në gjehe më një herë... Po lovës të këni? Ja po dole e ka të më mboa? Jo, alo! Lil! Pa e ku? Dile me rri... Jëtë dëmëve të shokë, zjojnë veti 13 e hajtë të tonë kap një kajshotë se ti që do qysh me anglati smumës se më prishi, nervat një boni, dirë shpej që atë në rëmë. Dëmëve të Qështu angiesh, a beson ti qështu mi kohë tërë nga një? Ale, vjallë, hëllë, da kino që të tërë, dhe një ke, ha? Po, alloj, dhe të tramë të kërë, po të istorija që to, që kërë që po shërën që shto? Go, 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 tajo, tajo, të tramë dhe të. Ti ma shtem kohë, për dëmë rejtë një që to, ti më, ti, mu për dëmë më kazua, a ki sy, a jo, këshyri? Unë e për këshyri, ta ta nga janë qatë. Ti sh Kapi, edhe ju atje! Hajdi, bëj reshtiko! Që të shyrë ty se merë vesh, paja vizatu e paja boqë të... A vendorë shotin, ljumë bëa ta, tini! Bëj të aty reshtë! Hajdi, aj kapi tënë, hajdi ma dhe ju, hajdi edhe ju! Hajdi Lil, hajdi edhe ti! Kime të pashu, dirë që atje, njështë! A jënë 13 vetë? Janë! Kime të pashu, atjesë! Po, pëse s'ka ngojt, a e këta kanë shot, a e s'ko? Po s'pat për këto? Kur ba s'pat për këto, ka pa mëra shotën, mojë këto? Që e ku e ka shotën, po m'ka dhe ti mu sa që paja? U, ku një në jemi m'kofi, bre mushtin një bardh ma bonit zetë, e këtë që me s'pato? Që e ku e ku e s'ka pa shotën, më t'i shtërëngani vajtë e pja që t'ni s'ka matë, që një shotë, hajtë më rëngat da muhoj, qaj për, qaj!